Përshëndetje shikues të ndëruar, shqiptarët përgjatë historisë kanë dhënë kontribute të ndryshme, jo vetëm për shtetin tonë, ndoshta më pak për shtetin tonë, më shumë për vendet të tjera, duke hyrë kështu si njerëzit më të njohur apo më të famshëm shqiptarë të cilët janë në botë. Se kush është shqiptari më i famshëm në botë, do ta diskutojmë sonte në emisionin Komplot bashkë me panelistët e rregullt të këtij emisioni, profesorin Mustafa Bajrami si dhe studiusin e konspiracioneve Arjan Islam. Niku, mirëmbrëma, mirëserve. Po e shohim fillimisht storin e pastaj do të kthehemi sërish në studio. Përgjatë historisë sonë kombëtare janë shumë emra që lanë gjurmë të pashlyeshme, veprat të cilëve kujtohen e ndërohen pas shumë vitesh e shekujsh. Nga kohët e lashta e deri në epokën moderne janë shuar shumë shqiptarë ndikimit të cilëve i ka përcen kufit e breza. Çdo periudh ka emrat e saj, duke filluar nga antikiteti me mbretërit e njohur Dardan, për të vazhduar në mesjet me shumë fisnik të njohur Arbëror, në krye me heroin Gjergj Kastrioti Skënderbeun, për të cilin flet e gjithë bota. Shqiptarët e njohur të Zot kishte edhe në periudhat pasuese gjatë sundimit të prandorisë osmane që arritën deri në pozitën e kryeministrit, e numri i tyre nuk ishte i vogël. Elita shqiptare pati shkëlqimin e saj, sidomos gjatë formimit të shtetit shqiptar në krye me Ismail Qemajlin, Hasan Prishtinën, Isa Boletinin e shumë emra të tjerë. Nuk mungojnë as shqiptarët të shpëndar kudo në botë, veprat e të cilëve janë historike, shpesh tentohen të përvetësohen nga shtetet ku jetuan. Lista e shqiptarëve të njohur në botë deri në ditët moderne është shumë e gjatë. Trashëgimit të cilëve vazhdojnë të frymëzojnë dhe formsojnë identitetin e kombit shqiptar. Kemi ndjekur storin dhe jemi sërish bashkë në studion e emisionit Komplot. Profesor, pra po flasim për shqiptarin më të njohur në botë. Për të folur për shqiptarët më të njohur, sigurisht ndoshta që duhet ndahen me etapa, sepse vazhdimisht përgjatë periudhave të ndryshme ka pasur shqiptarë të cilët kanë kontribuar në forma të ndryshme, qoftë për politik, qoftë në arsim, qoftë në shkencë apo edhe në kulturë. Edhe deri në ditët e sotme ku kryesisht pra jemi të përfaqësuar më mirë nga kultura. Po fillojmë prej historisë. Kënd ju e konsideroni që është shqiptari më me famë në botë, apo më njohur në botë? Shumë bukur e përmendet fjallën periudhë. Se cila periudhë i ka njerës të vetë, i ka produktet e veta, problemet e veta, dinamikat e veta, pra në se cilin periudhë shquhen personalitete të nduar-nduarshme. Nëse e shikon periudhën e kombit shqiptar, që nga koha kur fillon të njihet si komb, mbase edhe para asaj, shohim se shqiptarët të cilët kanë pas të bëjnë me lindjen në klapa islame, kanë lënë gjurmë shumë më të mëdha historike, politike, diplomatike dhe të rrafsheve të tjera, se sa shqiptarët të cilët më pastaj fillojnë të shquhen në perëndim. Kjo nuk është për glorifikimin e njërës anë të botës dhe nënçmimin e anës tjetër, jo, por pikërisht për shkak të rolit dhe kontributit të shqiptarve që e kanë luajtur përgjatë historisë. Para se përmendi atë që lidhe drejt për drejtë me pyetjen, unë dua të nënvizoj diçka që mendoj se është e rëndësishme. Faktorët të cilët ndikojnë në krijimin e personalitetit të njeriut janë 4 kryesor plus 1. Kështu shkruan në psikosociologji. 4 plus 1. I pari faktor është trashëgimia, genetika. Çka bart fëmijë i sapo lindur nga nëna dhe babai i ti. E dyta është rrethi i ngusht familjar, me prind, me vllazën, me migjallar, me gjysh, me gjyshe, se në çfarë ambienti rritet. Faktori i tretë që e krijon personalitetin e njerëzit është rrethi i jashtëm, në mahall çka dëgjon, dhe të ngjashme. Faktori i katërt është arsimimi
bashkuar me edukimin. Une e ndaj si kur me brisk atë që quhet arsim dhe atë që quhet edukim. Arsimi ka të bëj me përgaditjen materialistike të njeriu të jeti sukses shumë në profesionin që do ta merë më pastaj, ndërsa edukim është krahas të parit edhe pasurimi shpirtëror që ndikon fuqishëm në e krijimin e personalitetit të atij njeriu. Dhe plus një që thash, i pesti është feja. Nëse shikojmë këta 5 faktor që po ndikua kanë në formimin e personalitetit, psikosociologia e shtron një tezë interesante dhe thot, sa më afër që janë mes vete këta 5 faktor, sa më shumë që shkojnë paralel në krijimin e personalitetit të njeriut, personaliteti njeriut del më i fuqishëm. Dhe sa më qapraz, kundërthënës mes vete janë këta 5 faktor, personaliteti njeriut del i deformuar. Mm-hmm. Përse e thash këte? Për ta në marë si brom, apo si në gjyrim, apo si mjet masës i personaliteteve që kanë lënë gjurë në historinë e shqiptarëve. Nisur nga kjo, nëse i shikon sot mediat shqiptare, andej dhe këndej kufiri, i lexon portalet, gazetat, dëgjojmë në bisedat të përditshme, shë titullin në për media 50 shqiptarët më të njohur të botës, 30 shqiptarët më të njohur të botës, 20 më të njohur të botës, 99% prej tyne janë njerëz të cilët as përse afërmi nuk janë ndaj atyre që vërtet kanë lënë gjurmë të pashlyshme. Përdoret për shembull, sot Rita Ora, pa. Dua Lipa, një futbolist, i kanë meritat e tyre, i kanë meritat, edhe po të ishin në kohën e kaluar, i kanë meritat e tyre. Rita Ora del me flamur kuqezi, Dua Lipa flet shqip, i kanë merita që japin një ngjyrim apo një fuqi faktorit shqiptar për të krenuar shqiptarët, nëse jo të gjithë së bashku, ata të cilët e pëlqejnë këtë gjendje njerëzve. Megjithatë, unë shqiptarin më të famshëm, i cili ka lënë gjurmë të pashlyeshme në historinë botërore, që ndikon në rënjën e Perandorisë Osmane, që ndikon në raportet e Francës dhe Britanisë dhe të Evropës me lindjen e mesme, që i ndryshon parametrat gjeopolitik, gjeokulturor të lindjes e mesme duke filluar me Egjiptin, shqiptarin më të madh të gjitha kohërave, unë e konsideroj Muhammed Ali Pash Kavallën, generali i ushtrisë turke, të cilin sultani e dërgon në Egjipt si komandant i ushtrisë Perandorisë Osmane, e qetson situatën në Egjipt, e pushton Sudanin, e merr Libijën deri në kufijtë të Marokos edhe të Tunizisë andej, dhe në këtë kohë paraqitet problemi më i madh deri atëherë për Perandorinë Osmane. Që shumë fillojnë pak përmendet edhe në histori. Për fat të keq, fillojnë të mugullojnë rrymat tepër të dëmshme për shtetin islam dhe për botën e atëshme, dhe ajo është rryma vehabite. Po sa të ngritën në këmbë për largimin e Perandorisë Osmane nga Hijazi, nga Arabia Saudite e tanishme, fillon vrasja e pamëshirshme e muslimanve dhe e administratorve e Osman në Hijaz, sultani i shkruan letër Muhammed Ali Pash Kavallës, tekstualisht i thot, i vetmi njeri, i vetmi general i imi, të cilën e posedojmë si Perandori Osmane, është lartë madhria juaj. Shteti Osman është në rrezik nga vehabit, kërkojmë nga ju që të nisini drejt Shamit, Siris, dhe të arrini deri atje ku është edhe vehabiu i fundit. E përgatit ushtrien me 60.000 shqiptarë,
me 60.000 ushtar, thuhet në borime historike se ndërta kanë qenë 22.000 shqiptar shkon i shtyp levizjet reakcionare vehabite në Arabin Saudite, pastaj përtej deri në Irak, deri tek shteti Safavit dhe kthehet në Egjipt. I shkruan sultanit se punën e ketë krim. Pas shuarje se levizeve separatiste, anti-islame, anti-osmane, në Hijaz, në Arabin Saudite të tanishme, në ndërko, Greqia dhe kombe tjera të Balkanit, të nxitura me ngjyrime nacionaliste kundër perandorisë osmane, Greqia apo Greket ngritën në këmbë kundër Stambollit. Sultani sërisht i shkruan Muhammed Ali Pashës letër, ushtria e Ali Pashës, djali i tij tash komandant Ibrahimi, niset me flotën e vet 50 anijeshe, zbarkon në Selanik dhe në portet e tjera të Greqis, me gjithë që pason humbje nuk kor sukses, si kurse në lindjen e mesme, veprimet e tanishme, tani e tutjeshme, të Muhammed Ali Pashës do të ndryshojnë geopolitikën botnore në tërsi. Çka ndodhi? Muhammed Ali Pasha, me vizionin e ti për ta modernizuar Egjiptin, duke e pas se perandoria Osmane po shkon duke u zbehur dite më shumë, lidh marveshtje me Napoleon Bonaparte që kishte luftuar më parë në brigjet e lumit Nil, dhe kishte mundur Napoleon Bonaparte, lidh marveshtje me Anglezet, me Gjermanet, dhe fal marveshtjeve të cilat i bën Muhammed Ali Pasha, apo Mehmet Ali Pashkavala, me fuqit perëndimore, ndryshon më pastaj edhe harta geopolitike e perandorisë Osmane. Fal këtyre marveshtjeve, Anglezët më pastaj do të akomodohen së bashku me francezët në lindjen e mesme. Prandaj thash, vysh fjalien e fundit, nëse e shikon të bëmat pozitive të Muhammed Ali Pashës, që e roki një geografi thuaj se të tër perandoris Osmane, dhe ky Muhammed Ali Pasha të krasohet me emrat të ndryshëm të sotshëm dhe të atëhershëm dhe të futet me një listë se cili është më i mirë dhe cili është më i famshëm, unë mendoj se shpërfaq panjohurinë ose ignorancën e atyre të cilët flasin në lidhje me Muhammed Ali Pashën. Po, Arianet, sipas jush, kush është shqiptari më i famshëm? Pra marr parasysh që e tha dhe profesori që përgjatë historisë ka pas shumë shqiptarë të cilët kanë kontribuar në shtetet e ndryshme, më shumë se sa në vendin tonë. Pra kanë qenë edhe themelues të shteteve të ndryshme, alfabetin, pra në arsim, në himnin e Turqisë e kështu me radhë. Sigurisht. Profesori masi e mur një profil të lindjes së mesme, profil shqiptar, unë po mundona një të perëndimit, Karl Gegen. Karl Gega është njëri nga figurat me ndikim në Austri dhe në shtetet në vendet gjermanofolse. Është personi cili e ka zhvillu teknologjin e hekurudhave dhe të trenave, dhe sot njëhet si një burshtetas, besa edhe në valutën, në shilingët e Austris, është fotografia e ti dhe figura e gjithë. Po, ky ka qenë shqiptar, është shqiptar, i lindur në Venedik, pastaj i ka migru në Vjen, dhe ka është, po, fatkecisht, është asimilu. Nuk njifët si shqiptar. Por, prejardhja e ti është nga fisi Geg, i veriu të Shqipëris, i shkuar në Venedik. Nuk ka deklaru ndo njerë diku që është me prejardhje shqiptare? Jo, po dihet nga prejardhja e prinderve, edhe babajt, edhe nënës që jënë shqiptare. Dhe Karl Gega është shqiptar. Ma ne i kemë edhe Ali Pasha të Pelinën, po e për marrë edhe një figur tjetër. Ali Pasha është njëri ndër personat i cili është personi, këtë e kom cekë edhe në emisionit tjera, që
në basë volumtimeve dhe zbulimeve të mija në fushën e historisë, është personi i parë që e ka themelu institucionit e agjensisë inteligjencës të një shteti. Po. Është personi i parë. Arianet edhe një figurë tjetër sepse jemi drejt përfundimit të misionit. Edhe kemi edhe Bubulinën. E kemi edhe Bubulina, është Laskarina Bubulina. Është nga ishulli Hidra në Greqi, është Arvanitase ortodokse dhe në aleancë me Rusin, cariste të asaj kohe ka luftuar kundër perandorisë osmane. Dhe njifet dhe shquhet si kapitenja e parë e flotave detare në botë. Faleminderit që ishit pjesë e emisionit sontëm, pra jemi munduar që t'i sjellim disa figura të cilat nuk janë shumë të njohura për publikun e po ashtu edhe për historinë. Shikuesi të nderuar, faleminderit edhe juve për vëmendjen, takojmë nesër mbrëmje.